Përshëndetje të dashur shokë dhe miq, përshëndetje zonja dhe zotërinj. Ju lutem, më kushtoni vetëm pak vëmendje. Sot ndodhemi në Kavajë, lagja numër 5, lagje Sharrë. Shikojni pak këtë pronën këtu. Shikojni pak ça vile është. Kjo pronë ka tre pika të rëndësishme. Puna parë, pika numër 1 është që kjo pronë ka 2000 metra katror tokë truall. Pra, ka 2000 metra katror tokë truall. Shiko pak, më ndiqni pak me vëmendje. Pika numër 2 është që kjo ka një çmim 145.000 euro, është me të vërtet një çmim logjik, sepse jemi në qytetin e Kavajës, 100 metra larg rrugës kryesore. Dhe pika numër 3, kjo pronë ka çdo dokument hipotekor, kjo të çan ballin. Këto letra janë letra origjinale me tokë, me truall, me çdo gjë. Kështu pra, nëse ti apo miku jot po ke lek dhe don të investosh, investo pra, se këtu quhet okazion. Çfarë e dini ju okazionin? Këtu bo mu bo okazioni, është super okazion. Telefononi dhe videot dhe letrat, pjesën e rëndësishme, do ja japim të gjithë në WhatsApp. Pra, ju përshëndes nga qyteti Kavajës me këtë super vilën, me të vërtet një super vilë, vetëm për 145.000 euro. Ju përshëndes gjithëve, jeni të mrekullueshëm. Respekte.